Asambleja Komunale në Suharek do të shpallë shkurt të fezën qytetare nderi të kësaj komune. Lajmin e ka bërë të ditur kryetari i komunës së Suharekës, Bali Muharremaj. Ai shkroi se përmes një ceremonie zyrtare do të nderohet emri dhe veprimtaria e saj. Me miratimin e Asamblesë Komunale, këngëtarja e njohur shkurt të fezën merr titullin qytetare nderi e komunës tonë. Natyrisht, përmes një ceremonie zyrtare do të nderohet emri dhe veprimtaria e saj. Bali Muharremaj, shkroja i. Nga ana tjetër, na duhet t'ju kujtojmë se Shkurt e Feza është një ikonë e muzikës shqiptare dhe çdo këngë që ajo publikon, kthehet më njëherë në një hit.